Të fol me veten. Ma japi çelësin. Hajde ulemi të tre, 1, 2, 3, shkojmë ke dhoma, ke libraria aty dhe bëju burrë. Dhe do të kesh parasysh diçka që unë kur të bëra lider, Është vranë sot, a ka diell? Mundesha dhe S'janë hap akoma. Dhe të ulja, të poshtroja, të thonë, më erdhi koha ime për të bërë lider. Dhe O Tana, po na pyet sa kohë dona për kafe, o Tana. Publikut për gjitha gjërat që ti ke shkaktu mu në lojë të pise që ke bën ndaj meje. Që të kam ba unë? Pret, jo që s'ke bë gjë. Asi gjë. Okej, s'ka problem. Rëndësi ka që publiku e ka parë. Do të të thoja përpara banorëve këtu që të thuj më fal, aman më fal, që të bëj lider. Sepse unë të bëra lider dhe për këtë e hongër prap karremin dhe po ta them se pse A pikërisht kuptove ta pse bëra. Tana? Thuja Juel që më the, mund të poshtroja, Po pra, thuja. do të thotë që Ja, kam ti thënë Jurgen që ka bërë Sterkaj shumë gabime të lash që dy ka ditë pranuar. me A di çfarë reflektu thame? dhe me tregu Mund të që ti poshtroja, vërtet tha, je se mund baja me je më thanë, i që se do pashpirt, votën teme, di je këtu e i kërko falje pabes, për mu. Je mos Kujtoj mirënjohës. se po shiqe unë vetëm për i Mos cop liderit. mirënjohës je. Ciao tash se nuk lodha më me ty. Kur doni ti Miri dhe unë, kur të keni qef, mund të ulemi edhe këtu në tavolinë dhe flasim për strategjiet e tuaja dhe të Mirit. More vesh, kaq kisha. Ciao tash. Se Miri iku me vrap, ti kthehesh ka Dëgjova Joela, kjo është dëgjova që burrnia. nga dhoma. Kjo është burrnia, zotri. Po ikun? Flasësh ballë për Ti ka ballë, të flas. si njerëz, jo si lojtar. Si njerëz, dhe unë me ty, dhe me Joelën, me çdo Jo, njeri do ti flas si njeri njerëz. nuk flet. Deshe me bë bisede dhe me mu dje dhe mashtrove, vetë u mashtru. Si mashtrove? Jo, më ta. Po qa mashtrove? Mashtron shumë. Si Mashtron shumë, sigur me thënë, e ke bo jo, Juela se ke bo Qa kam këtë bo për gjo, ty, Juel? para publikut. Qa gabimi ka? Mashtron shumë. A do me fol tu, apo tu lëbi me nej vendin bashkë? Jo, unë bisedë me ty nuk bëjmë. Pse? S'është e nevojshme Ma me thuj ti mashtru. mashtrimin. Po jo, pra s'është e nevojshme. Si kot? O, tani, qa të do ka- ta? Okej, përfundimisht. Të ka mashtru apo s'ka mashtru? Ti? Ha. U, Po, jo, më Po. Po, okej. Çfarë të ka mashtru? Çdo lloj fjale. Cilat nga këto çdo lloj Biseda. fjale është? Një nga ato mashtrimet. Fol më. Po të them, cili mashtrim? Ke dhe ortakun këtu dhe ky të ndihmon bile, se është mjeshtër për të ndihmu. Vazhdo fol. Cilën gjë të ka mashtruar ty? Mos qesh më. Po të shohin shumë njerëz, po të shoh dhe baba jot shtëpi më. Po që pra, familja baba, gjithë, gjëja për po me. të shohin. Po, Çka më ple, shoh. baba i vetëm punë, o djalë. Po, më shef dhe O djalë i babi. Ma poshtër. thuj ku të ka mashtru? Dhe babi e më shef. Ku ka mashtru? Që ta Baba i- shoh edhe ai pra. Më thuj ku të ka Edhe mashtru? E përshëndes. E përshëndes dhe unë. A s'do me Ku të të ka- pa me Kaq si ballit pra. baba i sa. Më thuaj ku të ka mashtru? Kry tani. Heshtja çdo thot. Qa do të thotë heshtja? Heshtja do të thotë që është po. Ku? Çfarë fjalësh? Italian thonë po heshte do të thotë që është po. Po, çfarë? Se edhe unë them që A kam u bo ke mashtru. e ula dje me bo një bisedë Edhe një herë, normale edhe një herë. këtu dhe ti nise të thënë ti Juela s'ke bo asi gjo këtu. Ti as edhe një pa lenë që më kam la ma ke mohu. Për kë për Një gjë shumë e vogël. Ah! Pastaj edhe kur një herë- unë- edhe një herë po fjala mashtrime, ndoshta. po aludimet Është që- ndryshe ndoshta. Qa ke thënë? Ndoshta do thot i herë në vit. Po, dhe